Shërbimi stomatologjik shtetëror Pogradec përbëhet nga një personel prej 5 dentistësh dhe një infermier. Ambienti shtrihet në 2 unitete dentare. Drejtoresha e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor, Elona Katiraj, u shpreh se gjatë 6 mujorit të parë të vitit 2022 është kryer një punë e mirë nga sektorët e urgjencës, terapisë dhe depistimeve në shkollat e qytetit. Në urgjencë janë kryer gjithsej 1234 vizita, ndër të cilat 531 janë fëmijë parashkollor dhe shkollor në qytet dhe në fshat dhe 703 janë pensionistë dhe kategoria e invalidëve. Ashtu si kurse e kemi thënë dhe më përpara, në bazë të ligjit të Ministrisë të Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, shërbimi stomatologjik shtetëror ka një pjesë të përcaktuar të personave të cilët do t'u ofrohet ky shërbim, ndër të cilët janë fëmijët në moshë parashkollore dhe inkluzivisht pensionistë edhe invalidë. Në terapi janë kryer gjithsej rreth 124 fëmijë të cilët kanë bërë mbushje të lehta, kuptohet, në bazë edhe të kushteve të cilat ne ofrojmë në shërbimin stomatologjik. Janë kryer në fëmijët parashkollor 8 pulpite dhe gangren, 150 karies të dhëmbëve të përhershëm, 14 pulpite dhe gangren, 128 silamin, 76 flegmon dhe abses, 167 mjekime me eugenol dhe 74 alveolite. Janë disa shërbime të cilat ne i ofrojmë gjatë periudhës të terapisë për fëmijët në parashkollor. Gjatë muajit korrik janë kryer gjithsej 226 vizita, pra siç e shikoni, në qoftë se bëjmë një përllogaritje të gjithë punës që ne kemi bërë nga janari deri më sot, di bie diçka në 225-226 vizita urgjence gjatë muajit. Procesi i depistimit në shkolla tek fëmijët, ku një pjesë e stafit, pra 2 mjekë dhe një infermiere, në bashkëpunim me promocionin, shkojnë në çdo shkollë dhe hapin kartela për dhëmbët e fëmijëve. Ky është një proces i cili është shumë i suksesshëm, e vlen të theksohet, vërtet është shumë i suksesshëm, për arsye sepse shumë prej prindërve dhe fëmijëve i anashkalojnë pjesën e vizitave të tyre, duke e thënë se është një dhimbje lehtë. Por, kjo parandalon, nëse ne bëjmë vizita dhe këto depistimet e përreshme në shkolla, e parandalon që fëmijët mos infektohet, të mbledhin, pra të mos krijojnë pulpitet e dhëmbët e fëmijët dhe njëkohësisht mos shkojnë deri në heqjen e dhëmbëve. Shërbimi stomatologjik është mjaft i rëndësishëm për mirëmbajtjen e higjienës së gojës dhe parandalimin e infeksioneve të ndryshme që mund të shkaktohen nga dhëmbët.